domethënë obligimet ose detyrimet fetare ose përgjegjësitë e njeriut fillojnë në moshën e pubertetit, pra që nuk kupton në gjuhën e vjetër përdornin bylygu ose mosha e pjekurisë. Pra në momentin që arrin moshën le të themi 14 vjeçare ose 15 vjeçare, diçka e tillë, domethënë varet nga kushtet klimaterike dhe vendi ku jeton njeriu, aty bëhet obligim edhe falja e namazit, edhe agjërimi i Ramazanit, po njëkohësisht fillojnë edhe regjistrat të shënojnë mëkatet, gjunahet ose të mirat që bën njeriu. Deri në atë kohë njeriu, le të themi, është i lirë, në thonjë, domethënë nuk i shënohen të këqija që ai bën, ndërsa aty fillon. Pra në këtë moshë obligohet fëmija, ai s'është më fëmijë, quhet adoleshent i pjekur, që të agjëroj edhe të fali namaz njëkohësisht. Nëse agjëron më herët, i pranohet, pra quhet agjërimi, edhe normalisht me shpërblim në këtë rast, edhe fëmija që e bën, po edhe prindrit e tij. Pra shkon shpërblimi tek dy prindrit e tij. Për këtë arsye këshillohen prindrit që ti mësojnë fëmijët e tyre para se të vi mosha. Pra nuk është kush që patjetër qysh në fillim fëmija të agjëroj gjithë Ramazanin, pa agjëron disa ditë, agjëron disa orë, derisa ta marrin le të themi atë kulturën dhe edukatën dhe disiplinën e agjërimit. Sot unë për sabah kisha një pyetje në emisionin që kisha live. Ishte një rast që fëmija agjeronte dhe prindi nuk donte ta linte që të agjeronte dhe thoshte prindi, a marr gjuna e unë që dua ta ndaloj fëmin tim që të agjeroj Ramazanin. Thash normalisht merr gjuna, për derisa fëmija dëshiron, atëherë s'ke pse ta penjosh. A vetëm nëse ne shohim si prind që agjerimi e dëmton ose i sjell situata domethënë problematike për shëndetin, okay, atëherë ke drejt. Për ndryshe, për derisa fëmija e përballon, atëherë le ta agjeroj.